dhe një qytet pashesh si Tirana është në fakt një qytet pa komunitet. Në vënd një sheshi, ne kemi një zgjidhje shkele për të siguruar kalimin e makinave dhe një uthkryq ku njerëzit s'kan as një sekund për të qëndruar e njësëm këtë projekt, i me këta ambicin, të demokratizojmë vizionin që është aty dhe transformojmë hapsiren e trashguar në një hapsirë ku e shkuara e sotmja dhe ardhmja bashkjetojnë me njëra tjetërë, kërë e fjara e pa tjetër sushme për të pasur një hapsirë tjilë, është që ky shesh duk mund tjeti makinat. Pakti i këti programi, përveç se ekonomik në kuptimin e ngusht dhe të me jeshtë të fjales, është social dhe është ekonomik në afat gjatë. I gjithë kjo projekt, sigurisht që do të ketë kundështar dhe si gjithë punë e mirë që bëhet në Shqipëri. Dhe edhe këtu me shumë gjatë do të kemi instancat ose shprejtet vandalizimit publikë politizimin deri në detaj të çdo guri që mund të vijë nga Tropoja ose nga Skrapari. Jam më i vendosur se kush që shkojmë këtyre punëve deri fund, sepse e di që historia nuk do të shkruhet nga ata që sot bëjnë llogaritë vogla të politikës. Historia do të shkruhet ndoshta nga nipri dhe mbesat tona, të cilët do thonë ky ishte momenti një në historinë tonë ku ne vendosëm që ta përshtasim qytetin ton për njerëzit, jo për makinat. Ne kemi sot një mundësi fantastike ku për të larguar nga qyteti, i rëmushëm, i zhurmshëm dhe i ndotur, duhet të shkojmë në fakt në zemër të qytetit. Dhe sheshi Skënderbej largimin e qytetit nuk e bën periferi, po e bën duke ardhur në zemër të qytetit, aty ku dhe ne do të kemi hapësirën më të madhe publike sot në qytetin e Tiranës.